Të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, kundër të tjera do të ndiqnin. Rrugët nacionale nga veriu dhe në jug janë sërish të mbingarkuara nga trafiku. Rruga Thuman Fushkruj, hyrja dhe dalja e Tiranës, si dhe rruga dalëse nga qyteti i Vlorës janë kthyer në problem për numrin e madh të pushuesve. Partia Demokratike tregoi sot dokumente sipas të cilave Valdrin Pjetri, kreu i ri i Bashkisë së Shkodrës, është arrestuar e më pas dënuar e dëbuar nga Italia në vitin 2003. Pasi është arrestuar duke shpërndar drogë, reagon Partia Socialiste. Lideri i së djathtës ekstreme Matteo Salvini po mundohet ta çojë Italinë në zgjedhje të reja për të përfituar nga epërsia që i japin sondazhet, por të majtet janë bërë bashkë për ta ndalur, ndërsa po përgatitet edhe një mocion kundër qeverisë së kryeministrit Conte. Do të nisim së bashku këtë edicion lajmesh të nderuar teleshikues këtu në Top Channel me një nga problemet që po shqetëson të gjithë ata që janë me pushime apo edhe në punë. Ky problem është trafiku i rënduar në rrugët nacionale dhe në rrugët që shkojnë drejt plazheve. Mëngjesin e djeshëm, rruga e Kombit ishte e tej mbushur nga automjetet që vinin nga Kosova me pushues që i drejtojnë plazheve shqiptare, por dhe rruga Fushkruj-Tiranë, për shkak të ngushtimit të saj, dje në mbrëmje ishte shumë e ngarkuar. Më tej në jug, Vlora në mëngjes, dhe në mbrëmje pothuajse paralizohet në dalje të saj, sërish nga fluksi i madh i pushuesve. Ne do të lidhemi tani me kolegun ton Andi Bora, i cili ndodhet në një nga këto akse rrugore problematike. Përshëndetje Andi, ku ndodhesh dhe si është fluksi i lëvizjes aty? Përshëndetje Monika, unë aktualisht ndodhem në segmenti rrugor nga Thuman në drejtim të Fushkrujës. Situata këtu paraqitet e rënduar nga trafiku, pasi ka një sër makinat të cilat janë bllokuar në trafik. Pak metra më tuti operatori jonë mund të na ndihmojë, rruga me nga 2 korsi bëhet me 1, duke detyruar makinat që shkëmbimin ta kenë të vështirë dhe ka shkaktuar kaos. Faktikisht dhe temperaturat janë shumë të larta këtu ku ndodhem, shënojnë 38 gradë, kjo ka shkaktuar ndoshta edhe acarim tek shoferët të cilët po qëndrojnë në trafik. Radha e makinave vazhdon në disa kilometra dhe ka ecje të ngadaltë të tyre. Kujtojmë se gjatë ditës së djeshme ka pasur rreth 22.000 persona të cilët kanë hyrë në pikën kufitare të Morinit me rreth 4.000 mjete dhe ky trafik po vazhdon tashmë prej rreth një jave. Edhe hyrja e Tiranës ka pasur probleme sot në mesditë pasi ndodhi dhe një aksident të cilin e raportuam live dhe kjo shkaktoi vështirësinë e qarkullimit, desh ndërhyrja e policisë rrugore të bënte të mundur lirimin në disa minuta. Edhe këtu ku ndodhemi ka ardhur një patrullë e policisë rrugore e cila po bën të mundur që mjetet të lirojnë qarkullimin, pra ta kenë më të lehtë. Pra, cilat janë masat? Ne mund të pyesim edhe disa ka marrë policia. Atëherë, policia që prej rreth një jave ka bërë dhe njoftime të vazhdueshme e cila thotë se janë shtuar pikat e kontrollit në të gjithë gjatësinë e rrugës nga Tirana në drejtim të rrugës së Kombit, pra deri në pikën kufitare të Morinit, janë shtuar patrullat me qëllim eliminimin e trafikut, por edhe të aksidenteve të mundshme rrugore. Megjithatë, nga krau tjetër janë shtuar edhe numri i sporteleve në pikën kufitare të Morinit me qëllim që ta kenë më të lehtë për të kaluar kur bëhet kontrolli në pikën doganore. Po le të pyesim qytetarët se si po përjetojnë këtë trafik të rënduar këtu. Zotri, një pyetje? Okej, le të pyesim një tjetër, zotria thotë se është vonë. Le të tentojmë në një tjetër. Okej, vazhdojmë mundemi një turist, qoftë do mundemi një turist. Zotëria nuk dëshiron. Me sa duket radhët e gjata dhe vapa kanë lodhur. Po. Është disi e vështirë të ndalojnë. Mirë, Andi. Okej. Mirë, Andi, unë falenderoj për këtë paraqitje të situatës problematike që paraqiten në pothuajse gjithë akset kombëtare të Shqipërisë. Të falenderoj për informacionet. Ishte Andi Bora, gazetari ynë. Sërish sot në Vlorë në dalje të qytetit kalimi ishte i vështirë për shkak të numrit të madh të automjeteve që udhtojnë drejt plazheve të radhimës dhe orikumit në zonën e tunelit, lëvizja pengohet. Vlora sërish është e mbingarkuar nga lëvizja e automjeteve. Çdo mëngjes në dalje të qytetit krijohet kjo radhë gjatë dhe e lodhshme për pushuesit.
Ja, unë e bëj pothuajse çdo ditë, po nuk ja vlen fare. Rruga është bëhet si vrak lish. Ne sot jemi për radhim, si zakonisht. Kjo zgjat nga 1 orë deri në 1 orë e gjysmë. Po shkojmë në radhim, ka pak trafik, kemi 20 minuta në radh. Jemi për në radhim, kemi ardhur nga Greqia, për pushime, trafiku dje ka qenë shumë i rënduar, sot është pak më mirë. Andiamo un po' in vacanza. Shkojmë për pushime, por këtu ka shumë probleme. Trafik dhe nuk të respektojnë rrugë, ka shumë probleme. E non è una scelta. Trafiku është sezona dhe është koha që gjithë janë shkuar për pushime dhe jo, është dita e dytë. Dita e hënë ishte dhe më e ngarkuara në trafik. Kjo për shkak se në përfundim të festës së Kurban Bajramit, shumë pushuesi u drejtuan jugut të Shqipërisë. Shkaku i trafikut është edhe mos respektimi i sinjalistikës dhe parakalimet e gabuara, por edhe parkimet që krijohen pranë plazheve përgjatë rrugës nga Vlora drejt Orikumit. Ky fluks në ikje, mbas diteve krijohet në krah të kundërt. Fluks të shtuar udhëtarësh ka edhe në portin e Vlorës. 1600 persona kanë vëritur sot me 2 traketet e linjës Vlorë-Brindisi, ndërsa 6300 është numri i tyre vetëm këto 3 ditët e fundit. Ky sezon ka njohur rreth 20% më shumë pasagjerë referuar sezonit të kaluar. Ka prej tyre që vinë për të kaluar pushimet në vendlindjen e tyre, por ka dhe nga ata emigrantë që vinë thjesht për një dasëm. Prej fillim Gushtit në total të ardhurit nëpërmjet kësaj linje kanë regjistruar shifrën 15800 persona. Ndërsa sot në mëngjes sërish në aksin në Fier Lushnjë ka ndodhur një aksident pa pasoja në njerëz. Disa mjete janë përplasur rresht me njëra tjetrën dhe për pasojë kanë përfunduar në kanal. Gjithçka sipas policisë ka ndodhur nga fluksi i madh i mjeteve në rrugë dhe mosruajtja e distancës së sigurisë mes tyre. Partia Demokratike tregoi sot dokumentet sipas të cilave Valdrin Pjetri, kreu i ri i Bashkisë së Shkodrës, është arrestuar e më pas dënuar e dëbuar nga Italia në vitin 2003 pasi është arrestuar duke shpërndar drogë, reagon Partia Socialiste. Një javë para betimit të kryebashkiakut të ri të Shkodrës, Partia Demokratike hap letrat për Valdrin Pjetrin, duke zbuluar për publikun dënimin e tij në Itali për trafik droge. Duke cituar dokumentin e questurës së Firencës, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se Valdrin Pjetri është arrestuar në flagrancë në 27 janar të 2003-shit, ndërsa vetëm një ditë më pas ai ka pranuar krimin, duke nënshkruar marrëveshje për dënimin e tij të menjëhershëm, sipas legjislacionit penal të shtetit italian. Ai është dënuar nga gjykata e Firences me vendimin e formës prerë të datës 12 qershor 2003 me 18 muaj burg dhe 1000 euro gjobë për veprën penale, shpërndarje, prodhim dhe trafikim i lëndëve narkotike dhe lëndëve të tjera të palishme psikotrope të kryer në bashkëpunim. Për shkak të marrëveshjes së pranimit fajësisë, gjykata ka urdhëruar pezullimin e dënimit. Në datë 3 shkurt 2003, Valdrin Pjetrit i është revokuar leja e qëndrimit dhe në datën 4 shkurt 2003, ndaj tij është marrë masa e dëbimit nga shteti italian. Demokratët këmbgulin se Edi Rama ishte në dieni të vendimit të Valdrin Pjetrit, nga të njëjtat burime që lajmi kishte mbërritur edhe në Selin Blu në muajin korrik. Të vërtetën mbi të kaluarën kriminale të Valdrin Pjetrit, Edi Rama e ka mësuar nga të njëjtat burime diplomatike në të njëjtën ditë me Partinë Demokratike. Opozita akuzon Valdrin Pjetrin se vijon të gënjej publikisht kur mohon të kaluarën e tij kriminale fal mbrojtjes së shefit të tij politik. Pra ju s'keni pasur asnjë dëbim ose arrest? Jo, në kategori. Kjo që sapo dëgjuat është një mashtrim. Nxorri dëshminë e penalitetit për të mohuar dënimin. Çdo shqiptar e di se pas kalimit të 10 viteve nga momenti i dënimit, dëshmia e penalitetit dele pastër. Aty nuk shfaqen dënimet e mëparshme. Partia Demokratike i kërkon organit të prokurorisë nisjen e menjëhershme të procedimit penal ndaj shtetasit Valdrin Luiz Pjetri për kryerje në mënyrë të përsëritur në të paktën 4 raste të krimit të falsifikimit të formularit të dekriminalizimit. Partia Socialiste hodhi poshtë akuzat përmes sekretarit të përgjithshëm. Tauland Balla pranon se vetë Valdrin Pjetri kishte vënë në dispozicion të partisë
dokumente që vinin nga Italia në fazën e verifikimit të kandidaturave për kryebashkiak, por si sqarimet e Pjetrit, ashtu dhe pretendimet e opozitarëve për Partinë Socialiste nuk mjaftojnë, duke ia lënë fjalën e fundit drejtësisë për akuzat se socialistët e kishin mësuar dënimin e Pjetrit përmes burimeve diplomatike. Balla paralajmëroi pa di për shpifje ndaj demokratëve. Veti i akuzuari reagoi përmes disa rjeshtave në Facebook, duke njoftuar se pret me padurim procesin e verifikimit nga autoritetet shqiptare dhe italiane. Në bashkinë e Lezhës, rotacioni po bëhet pa probleme. Kryebashkiaku në ikje Frane Frokaj tregoi sot se nuk ka ndërmend të bëjë protesta. Ai la detyrën ndërsa nesër në zyrën e tij do të hyjë Pierin Ndreu. Kryetari i Bashkisë së Lezhës, Frane Frokaj, i liron zyrën në mënyrë paqësore pas ardhësit të tij Pierin Ndreut, i cili do të betohet të mërkurën. Frokaj, i pyetur nëse do të priste zotin Ndreu në zyrë, është shprehur se nëse të dy do të ishin në garë dhe Ndreu do të fitonte, do e prisja në zyrë, duke uruar për detyrën, por me këtë situatë, ai është shprehur se nuk do ta pres. Mandati më ka marruar me datën 10. Unë nuk do ta pres në zyrë për një arsye, sepse këto votime nuk ishin votime. Ishte një proces fars, jo i moralshëm, në kushte tjera absolutisht do prisja. Dhe sa i përket protestave, ju garantoj që nuk më shkon më të bëj protesta. Unë e thash në krye të herës bëra përshëndetjen e thash që jam munduar të jem kryetari i bashkisë të gjithë qytetarëve, të majtë të djathtë, dhe përfituesit, le të themi, në mënyrë jo korrekte me ligjin janë të majtit, por gjithsesi shumica atyre kanë qenë spaku një herë në zyrën time dhe nuk e kam ndërmend të baltos 16 vite punës time si kryetar bashkie dhe të nxjis turma të egzaltuara pro ti dhe kundra ti. Më 30 qershor në Bashkinë e Lezhës fitoi pa rival kandidati socialist Pierin Ndreu. Është zbardhur vrasja e 23 vjeçari Florianës Selimi e ndodhur natën e 11 gushtit në fshatin Hamil të Fierit. Policia njofton se ka shoqëruar dy autorët e dyshuar, përkatësisht 26 vjeç dhe 20 vjeç, banues në fshatin Sulaj. Dy personat e arrestuar dyshohet se e kanë vrarë 23 vjeçarin për motive të dobta. Ata e kanë goditur me thik dhe përpasoj i riu ka ndëruar jetë. I riu nga Tropoja kishte disa vite që jetonte në fshatin Sulaj të Fierit, fshat në të cilin banojnë edhe dy autorët e dyshuar të ngjarjes. Është arrestuar në Greqi edhe personi i dytë që ka marrë pjesë në ekzekutimin e ish oficerit të policisë Artan Çuku. Kristaq Leci, bashkëpunëtori Mikel Shallarit në vrasjen e kryekomisar Artan Cukut, është arrestuar në Greqi. Sipas hetimeve që janë kryer nga prokuroria për vrasjen e Cukut, Mikel Shallari është vrasësi me pagesë i Artan Cukut, vrasje e porositur nga Bledar Jambeli. Ndërsa u shpall në kërkime dhe Kristaq Leci si bashkëpunëtor në vrasjen e Cukut i arrestuar tashmë në Greqi. Artan Cukut dyshohet se u vra për shkak të detyrës. Në fakt Mikel Shallari pranoi të bashkëpunonte me drejtsinë dhe e zbuloi emrin e porositësit të vrasjes dhe bashkëpunëtorit të tij. Shallari i përmendi prokurorëve emrin e Bledar Jambellit si porositës dhe atë të Kristaq Lecit si bashkëpunëtor. Të dy këta persona u shpallën në kërkim nga autoritetet, ndërsa Leci sot ka përfunduar në prangat e policisë greke dhe pritet ekstradimin në Shqipëri. Sipas dosjes hetimore për vrasjen e kryekomisar Artan Cukut, Bledar Jambelli, nga verifikimet e kryera, është konfirmuar se deri para pak javësh qëndronte në kryeqytetin spanjoll në Madrid. Madje autoritetet shqiptare i kanë dërguar të dhëna autoriteteve spanjolle mbi identitetin e Jambellit në mënyrë që të bëhet e mundur kapja dhe arrestimi i tij. Autoritetet shqiptare kanë dërguar shenjat e gishtave dhe disa foto të tij për autoritetet spanjolle për shkak se ai ka ndryshuar her pas her vendin e strehimit dhe ka përdorur dokumente të falsifikuara për t'i shpëtuar policisë. Sipas burimeve nga grupi hetimor në Spanjë, ai dyshohet se është ribashkuar me një grup shqiptarësh të përfshirë në trafik droge e vrasjes. Ndërkohë për Lecin, policia shqiptare po përgatit dosjen e ekstradimit me akuzën e vrasjes. Prej disa ditësh kemi denoncuar përdorimin e një insekticidi i cili nuk ka marrë leje për tregtim në Shqipëri. Arsyeja pse ky insekticid është i dëmshëm është koha për të cilën nevojitet që ai të shpërbëhet, e cila është shumë e gjatë. Ke për tu dhe lendomatës? Po, krimin e vogël. Ka i një san fjere. Sa lekë bëna e tjetër, së më ka shkë? Okej, 20.000 lekë. Farmacit bujqësore shesin ilaçe të rrezikshme për shëndetin e konsumatorit. Insekticidi me emrin Sunfire, origjinën e ka nga Kili. Këtë gjë e tregon etiketa në gjuhën spanjolle.
Helmi Sunfire kërkon kohë të biodegradohet. Për pasojë sa më gjatë jetë koha e karencës, aq më i lartë është niveli toksik i preparatit bujqësor. Nëse spërkasin perimet e serës me këtë ilaç të rrezikshëm, sipas të dhënave, prodhimi bujqësor mund të konsumohet pas 1 jave, ndërsa në fruta perimet që kultivohen në fush, Sunfire kërkon më shumë se 20 ditë për t'u shpërbër. Edhe pse në treg qarkullojnë shumë emra preparatësh që luftojnë tutën e domates, duket se Sunfire është i pakonkurrueshëm. Korageni, i cili është një preparat i regjistruar, i miratuar nga Ministria e Bujqësisë, ka karencën më të ullët, që mund ta ketë çdo insekticid, dhe ka 1 deri 2 ditë. Nëse ne do të spërkasim me këtë, jo do t'japi efektin për 2-3 ditë, por do të kemi mundësi që edhe ta vjelim prodhimin pa e dëmtuar konsumatorin. Bashkëpunimi ndërmjet kontrabandistëve farmacive bujqësore dhe fermerëve duket se është më i fortë se kontrollet e autoritetit kombëtar të ushqimit. Në këtë stin, Sunfire vdekje prurës përdoret në masë nga fermerët, pasi krimbi dhe flutura e bardhë kanë pushtuar të mbjellat dhe zgjidhja më e mirë sipas fermerëve është Sunfire i ndaluar. Në Greqi, sëmundja e etheve të Nilit ka prekur 10 persona, ndërsa janë regjistruar 3 viktima, ndërsa në Shqipëri, autoritetet thonë se nuk ka asnjë rast. Ndonë se vendi ynë fqinj, Greqia është prekur nga ethet e Nilit perëndimor, ku deri më tani numërohen 34 raste dhe kanë humbur jetën 3 qytetar, ekspertë të Institutit të Shëndetit Publik deklarojnë se në Shqipëri, pavarësisht se janë kryer testime të rasteve të dyshuara, asnjë prej tyre nuk ka rezultuar i prekur. Në vendin tonë nuk ka vend për panik, sepse edhe vjetë, kur Europa kishte një shpërthim tepër të madh të etheve të Nilit perëndimor, ne patëm vetëm 1 rast. Kjo është një sëmundje që transmetohet nga mushkonjat, kështu që rreziku është vazhdimisht, por deri tani ne nuk kemi pasur asnjë rast. Ethet e Nilit perëndimor janë vdekjeprurse kur pacienti preket nga forma e rëndë e saj, e cila shkakton infeksion të trurit, meningit apo encefalit, por mundet që pacienti të kalojë edhe formë të lehtë të saj. Simptomat e ethes së Nilit janë të ndryshme. Mund kemi formën e lehtë, e cila ka vetëm temperaturë, dhimbje muskulare dhe një rasht të lehtë, pra ca pika të kuqe në lëkurë tepër të lehta, të cilat kalojnë me lehtësi dhe që shpesh kalon pa vënë re. Megjithatë, duhet të them edhe nga këto raste ne kemi testuar dhe akoma nuk kemi identifikuar ethet të Nilit perëndimor. Dhe rëndësia e etheve të Nilit perëndimor qëndron në faktin e prekjes së sistemit nervor qendror, sidomos për personat në mosha të thyera, apo dhe me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Nga ethet e Nilit janë prekur përveç Greqisë, edhe Italia, Rumania dhe Serbia. Departamenti i sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik në Shqipëri është duke monitoruar situatën në vazhdimsi. Në Bashkinë e Tiranës ka përfunduar puna për shndrimin e një bloku pallatesh të amortizuara nga koha. Një tjetër blok pallatesh ka marrë pamje të re fal rikonstruksionit të bërë me fondin e komunitetit. Nga një zonë e cila njeh për fasadat e amortizuara të pallateve, tani më ato janë transformuar tërësisht. Kryetari i Bashkisë Veliaj inspektoi përfundimin e punimeve në pallatin e fundit në këtë blok pallatesh në rrugën Dimitër Shuteriqi, të cilët duke pasur një administrator, aplikuan pranë bashkisë dhe fituan gjysmën e fondeve për ta plotësuar pjesën tjetër vet. Nifeshin si pallatet e Arabit, ishin një njoll turpin urbanistikën e Tiranës, bëra në ato vitet e rumpallës vitet 90, pa plan, pa urbanizim, pa shënsor, pa kanalizime, pa të gjithë infrastrukturën e nevojshme. Rikthehemi në një kryqëzim të 2 njerëzve të mëdhenj, Dimitër Shuteriqi dhe Ndrek Luca, dhe sigurohemi që ajo që kufizohet nga këto 2 emra të mëdhenj është gjithashtu diçka me vlerë. Veliaj ftoi edhe banorët e pallateve të vjetra, të cilët nuk kanë zgjedhur ende një administrator, ta bëjnë sa më parë për të përfituar fonde nga bashkia. Duhet t'u kujtoj banorëve që edhe pse mund të jenë pallatet aty që quhen të kohës vjetër, janë pronë private, pra janë privatizuar diku nga viti 93-94. Kështu që të gjithë duhet kuptojnë që është pronë atyre private dhe administrimi i përbashkët nënkupton që secili me vullnet të lirë bashkon pronën e vet me të tjerët për të siguruar që e përbashkëta është diçka që i sjell vlerë asaj që është e përveçme dhe është private. Ndaj gjithë banorëve, nëse janë në shtëpi private, nëse janë në pallatet para 93-shit, nëse janë pallatet e reja mbas 93-shit, në thelb janë pronar të një prone private ku do duhet që të gjejnë gjuhën e përbashkët.
Kryetari i Bashkisë Veliaj vlerësoi punën e administratorëve në Tiranë, pasi sipas tij u duhet që të bëjnë bashkë në një mendje të gjithë komunitetin e një pallati, gjë e cila është jo pak e vështirë. Lideri i së djathtës ekstreme, Matteo Salvini, po mundohet ta çojë Italinë në zgjedhje të reja për të përfituar nga epërsia që i japin sondazhet, por të majtët janë bërë bashkë për ta ndalur. Kriza politike në Itali vazhdon pasi liderët partiak vendosën të thërrasin Senatin të votojë për një agjendë që mund të përfshijë edhe një vot mosbesimi dhe dhënien fund të koalicionit populist. Ministri i brendshëm i të djathtës ekstreme, Matteo Salvini, kërkoi javën e shkuar zgjedhje të reja, pasi tërhoqi mbështetjen e partisë së tij anti-emigracion Lega Nord, nga një aleancë që gjithnjë e më shumë po e shite veten buz humnerës me lëvizjen 5 yjet. Ndërsa një qeveri është ende në detyrë, Senati duhet të vendosë nëse do të iniciojë procedurat për votën e mosbesimit ndaj administratës 14 muajshe të kryeministrit Giuseppe Conte. Bisedimet mes shefave të grupeve politike në dhomën e lartë të parlamentit të hënën pasdite dështuan të çonin në një marrëveshje unanime, duke kthyer senatorët nga pushimet për të debatuar një kalendar për një proces kushtetues kompleks të votës së mosbesimit. Senatorët do të takohen tani për të vendosur nëse Giuseppe Conte do t'i drejtohet Senatit mbi krizën më 20 gusht apo jo. Pesyjet dhe Partia Demokratike në opozit kanë vota mjaftueshëm për të miratuar këtë mocion, me gjas duke ndalur përpjekjen e Salvinit për të rrëzuar qeverinë. Salvini do që zgjedhjet të mbahen shpejt, ndoshta në tetor, për të përfituar nga sondazhet e opinionit publik që sugjerojnë se Lega mund të marrë 36 deri në 38% të votave. Greqia në këto ditë të nxehta po vuan nga zjarret në pyet, si në zonën kontinentale, ashtu edhe në ishuj. Ndjekim Aleksandër Marku. Në luftë me flakët ndodhen prej orëve të para të mëngjesit 10 zjarfikës grek. Tymi zjarreve që kanë përfshirë prej dje në mbrëmje ishullin e Evjes, duke djegur edhe pylli në zonën Natura ku ndodhen 10 specie të egra, ka mbuluar një pjesë të madhe të kryeqytetit Athinë dhe atmosfera ka qenë mbytëse. Në mediat greke kanë qarkulluar edhe fotografi nga satelitët që tregojnë se deri ku ka shkuar tymi këtyre zjarreve, që me gjithë përpjekjet e forcave zjarfikse që operojnë në zonë, mbeten ende të pakontrolluara dhe organet vendore kanë urdhëruar evakuimin e disa zonave të ishullit. Edhe në zonën e Tebës në Vjotia zjarret nuk po kontrollohen ende nga forcat zjarfikse, pasi mbizotrojnë temperaturat e larta dhe errat fuqishme. Gjendje vështirë nga disa vatra zjarri raportohet edhe në ishullin Thasos, si dhe në Janin dhe në Art. Gjatë ditës së hënë, repartet zjarfikse kanë vënë në kontroll pas shumë orësh luftë me flakët një zjarr të madh në pyllin e Mitos në periferi të Athinës. Ka disa ditë që në gjithë vendin kanë shpërthyer me 10 vatra zjarresh të ndihmuara nga temperaturat e larta mbi 37 gradë Celsius apo erra të fuqishme dhe vetëm në ishullin e Lafonisës këto zjarre kanë ndjekur të dielën 1/4 e pyjeve të tij. Vitin e kaluar 102 persona kanë humbur jetën në zjarret vrasare të zonës së Matit pranë Athinës, ndërsa dhe në 2007 67 banorë të Peloponezit kanë humbur jetën nga flakët që përfshin zonat të Gadishullit. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku. Gazetarja italiane Nadia Tofa e humbi betejën për jetën pas një sëmundje të rëndë. Gazetarja e njohur në Shqipëri nëpërmjet programit Lejene ishte diagnostikuar pak kohë më parë nga një sëmundje që kërkonte trajtime të forta, por në fund ndroi jetë. Nadia Tofa, një imazh i njohur televiziv në Itali dhe e njohur edhe në Shqipëri nga të gjithë ata që emisioni Lejene i ka tërhequr jo pak, është ndarë nga jeta në moshën 40 vjeçare, pas një betejë të gjatë me një sëmundje të pashërueshme. Redaksia e Lejene i ka dedikuar koleges një postim të ndjerë në Facebook. Luftove me kokën lart, me buzëqeshje, me dinjitet, duke shpalosur tër forcën tënde deri në fund, deri sot. Pas një sëmundjeje që e preku dhjetorin e 2017-s, Tofa ju nënshtrua edhe një ndërhyrjeje kirurgjikale, e më pas edhe kemioterapisë dhe radioterapisë, duke e sikur gjithçka kishte përfunduar, por pas një tjetër kontrolli, siç e tregonte vet Nadia, kanceri ishte rikthyer. Që atëherë ajo filloi betejën kundër tumorit me cikle të gjata kurimi. Siç tregojnë vet kolegët e saj, askush nuk mund ta ndalonte dhe as ti hiqte buzëqeshjen. Ndoshta dikush mund të mendojë se ti humbe, por kush ka jetuar si ty nuk mund të humba askurrë, shkruajnë kolegët e Lejene. Udhëtimi për haxh në Mekë është kthyer në një nga burimet fitimprurse për Arabinë Saudite. Miliona persona çdo vit shkojnë në Mekë, ku ofrohen edhe paketa të shtrenjta për pelegrinët super të pasur. Hotelet me 5 yje të ndërtuara në Mekë pranë xhamisë së shenjtë janë plot.
Hotele me 5 yje me pamje nga vendi më i shenjtë i Islamit dhe paketa luksoze për pelegrinazhin e haxhit po tërheqën një klientel super të pasur e po e përcaktojnë tani Mekën si kryeqytetin e turizmit fetar premium. Çmimet janë të ndryshme në sezonin e haxhit. Sigurisht gjatë pelegrinazhit është pak më i lartë. Është një hotel me 5 yje që ofron shërbime të mrekullueshme. Për vetë klientët, hoteli është perfekt, shërbimet dhe dhoma ofrojnë maksimumin. Ka madje edhe një xhami brenda hotelit, me pamje nga qabeja e cila ndihmon edhe në lehtësimin e pelegrinazhit. Vendodhja e hotelit është shumë e mirë, është afër qabes dhe shërbimet e bëjnë më të lehtë për pelegrinët që të përfundojnë haxhin. Gjatë periudhës së pelegrinazhit të haxhit në Mekë, qytetin më të shenjtë të Islamit, mblidhen me miliona besimtar musliman nga e gjithë bota, që kryerjen e ritualit e kanë një prej detyrimeve kryesore, dhe Meka i ofron atyre gjithçka nevojitet, luksin, komfortin, por edhe thjeshtësinë. Superkupa e Europës ka një shpërblim prej 4,5 milionë euro dhe ajo do të mbahet në Stamboll.